Efesianët 1. Pali, apostulli Jezus Krishtit, me anë të vullnetit të Perëndis, shenjtorve që janë në Efes dhe besimtarve në Jezus Krishtin. Hir dhe paqe qofë mbi ju prej Perëndis, atyn dhe nga Zoti Jezus Krisht. I bekuar qofë Perëndia, ati Zotit ton Jezus Krisht, që na bekoi me çdo bekim frymëror në vendet qiellore në Krishtin. Sikur se na zgjodhi në të përpara se të themeloi bota, që ti jemi të shenjtë dhe të papërlyer për para ti në dashuri, duke na paracaktuar që të birësohemi në veten e ti me anë të Jezus Krishtit si pas përqimit të vullnetit të vetë. Për lëvdim të Perëndis se hirit të ti, me të cilin na bëri të pëlqyer në të dashurin birin e ti, në të cilin kemi shpengimin me anë të gjakut të ti, faljen e mëkateve si pas pasurisë së hirit të ti, të cilin e bëri të teprojë ndaj nesh me gjithë urtësin dhe mençurin, duke bërë të njohur tek ne misterin e vullnetit të tij, sipas pëlqimit të tij që ai e kishte paracaktuar me veten e tij. Që kur të plotësoheshin kohrat, ti sillte në një krye të vetëm, në Krishtin, të gjitha gjërat, ato që janë në qiell dhe ato që janë mbi dhe. Në të edhe kemi qenë zgjedhur për një trashëgimi, duke qenë të paracaktuar si pas vendimit të ti që vepron dhe gjitha si pas këshillës së vullnetit të ti, që ne të jemi për lëvdim të lavdisë të ti, ne që shpresuam qysh më parë në Krishtin. Në të, edhe ju, pasi e dëgjuat fjallën e së vërtetës, ungjillin e shpëtimit tuaj dhe pasi besuat, u vullosët me frymën e shenjtë të premtimit, i cili është kapari trashëgimisë tonë, për shpengimin e plotë të zotërimit të blerë për lëvdim të lavdisë të ti. Prandaj edhe unë, që kur dëgjova për besimin tuaj në Jezus Krishtin dhe për dashurin që keni ndaj shenjtorve, nuk pushoj së falenderuari për ju dhe duke ju kujtuar në lutjet e mia, që Perëndia i Zotit ton Jezus Krisht, ati lavdis, t'ju japi juve frymën e diturisë dhe të zbulesës në njohurinë e ti, që t'u ndriçoj sytë e mendjes tuaj, që të dini cila është shpresa e thirrjes tuaj dhe cilat janë pasuritë e lavdisë së trashëgimisë së ti në shenjtorët, dhe cila është madhështia e jashtëzakonshme e fuqisë së ti ndaj nesh, që besojmë sipas veprimit të forcës së fuqisë së ti, të cilën e vuri në veprim në Krishtin duke e ringjallur prej së vdekurish dhe duke e vënë të ulej në të djathtën e ti në vendet qiellore. Përmbi çdo principat, pushtet, fuqi, zotërim dhe çdo emër që përmendet jo vetëm në këtë epokë, por edhe në të ardhme, dhe vuri çdo gjë nën këmbët e tij, edhe ja dha për krye përmbi çdo gjë kishës, e cila është trupi i tij, plotësia e tij, që mbur çdo gjë në të gjithë. Kapitulli 2. Ai ju tha jetë edhe juve që ishit të vdekur në faje dhe në mëkate, në të cilët keni ecur dikur si pas ecjes së kësaj bote, si pas priesi të pushtetit e rësirës, si pas frymës që vepron tani në bitë e mosbindjes, ndërmjet të cilve edhe ne dikur jetuam në lakmin e mishit ton, duke i plotësuar dëshirat e mishit dhe të mendjes, dhe ishim prej natyre bitë të zëmrimit, ashtu si edhe të tjerët. Por Perëndia, që është i pasur në mëshirë, për shkak të dashurisë së tij të madhe me të cilën na deshi, edhe atëherë kur ishim të vdekur në faje, na dha jetë në Krishtin. Ju jeni të shpëtuar me anë të Irit. Edhe na ringjalli me të, dhe me të na buri të rrim në vendet qiellore në Krishtin Jezus, për të treguar në epokat që do të vinë pasurinë e pamas të Irit të Tij me anë të mirësisë ndaj nesh në Krishtin Jezus. Ju në fakt jeni të shpëtuar me anë të Irit, nëpërmjet besimit, dhe kjo nuk vjen nga ju, por është durata e Perëndisë. Jo nga veprat që të mos mburet askush. Ne në fakt jemi vepra e tij e krijuar në Krishtin Jezus, pa veprat e mira të që Perëndia përgatiti që më parë që ne të ecim në to. Prandaj kujtohuni se dikur ju, jo hebrejnë në mish, të quajtur të parret prerë, nga ata që e quajnë veten të rreth prerë, sepse të till u bën në mish nga dora e njerëzit. Ishit në atë kohë pa Krishtin, të huaj në qytetarinë e Izraelit dhe të huaj për beslidhjen e premtimit, pa pasur shpresë dhe duke qenë pa Perëndinë në botë. Por tani në Krishtin Jezus, ju që dikur ishit larg, u afruat me anë të gjakut të Krishtit.
ai në fakt është paqja jonë, ai që ka bërë nga të dy popujt një dhe ka shembur murin e ndarjes. Duke e prishur armiqësinë në mishin e ti, ligjin e urdhërimeve të përftuar nga porosi për të krijuar në vetvete nga dy një njeri të ri, duke e bërë paqen, dhe për të pajtuar të dy me Perëndinë në një trup të vetëm, me anë të kryqit, mbasi vrau armiqësinë në vetvete. Dhe ai erdhi për t'ju shpallur paqen, juve që ishit larg dhe atyre që ishin afër, sepse përmes ti, që të dy kemi hyrje tek Ati në për një frymë të vetme. Ju pra, nuk jeni më të huaj, as bujtës, por krye, por bashkë qytetar të shenjtorve dhe pjesëtar të familjes së Perëndisë, të ndërtuar mbi themelin e apostujve, të profetëve, duke qenë Jezu Krishti vetë kur i qoshes, mbi të cilin gjithë ndërtesa e lidhur mirë rritet për të qenë një tempull i shenjtë i Zotit, në të cilin edhe ju jeni bashkë ndërtuar për të qenë një banese Perëndisë në frymë. Kapitulli 3. Për këtë arsye unë, Pali, jam i burgosur Jezus Krishtit për ju, ju hebrejt. Dhe nëse keni dëgjuar për dhënien e hirit të Perëndisë që më është shpresuar për ju, se si me zbulesë ai më bëri të njohur misterin, sikurse ju shkrova më përpara me pak fjalë. Duke i lexuar këto, ju mund të kuptoni cila është inteligjenca ime në misterin e Krishtit, që nuk ju bëj njohur në epokat e tjera bijve të njerëzve, ashtu si u zbulua tani apostujve të shenjtë dhe profetëve të tij me anë të frymës. Që jo e brejt të jenë bashk trashëgimtar të të njëjti trup dhe bashk pjesëtar të premtimit të tij në Krishtin nëpërmjet Ungjillit. Shërbenjës si të cilit u bëra si pas dëmtisë të hirit të Perëndisë që mu dha në sajtë të fuqisë të ti. Mua më të voglit, ga të gjithë shenjtorët, mu dha kë hirë për të shpalur me disjo e brejnve pasurit e pa përshkryeshme të Krishtit, dhe për të manifestuar të gjithë pjesmar jenë e misterit, i cili nga epokat më të lashta që e fsheur në Perëndin, i cili krijoi të gjitha gjërat në përmjet Jezus Krishtit, që në përmjet kishës, në kohën e tashme, ku manifestoi principatave dhe pushteteve në vendet qiellore. Dituria e shumëllojshme e Perëndisë, sipas qëllimit të përjetshëm që ai kreu në Krishtin Jezu Zotin ton, në të cilin kemi lirinë dhe hyrjen tek Perëndia në mirë besim nëpërmjet besimit në të. Për këtë arsye ju lutem që të mos dekurajoheni për shkak të mundimeve të mira që vuaj për ju, e cila është lavdia juaj. Për këtë arsye, un po ju lëgjunjit e mi për para Atit të Zotit ton Jezus Krisht, nga i cili me remër çdo familje në qiell dhe mbi tokë, që t'ju jap si pas pasurisë së lavdisë së vet, të forcoheni me fuqi në përmjet frymës së ti në njeriun e brëndshëm, që Krishti të banoj në zëmrat tuaja me anë të besimit, që të rënjosur dhe të themeluar në dashuri, të mund të kuptoni me të gjithë shenjtorët, cila është qërësia, gjatësia, thellësia dhe lartësia, dhe ta njini dashurin e Krishti që t'i kalon çdo njohuri, që të mbusheni me tërë plotësinë e Perëndisë. Tani ati, që si pas fuqisë që vepronë ne, mund të bëj jashtë mase më tepër nga sa kërkojmë ose mendojmë. Ati qof laftia, në kishën, në Krishtin Jezus, për të gjithë brezat, në jetë të jetëve. Amen. Kapitulli 4. Unë pra, i burgosuri për Zotin, po ju bërthirje që të ecni denjësisht si pas thirjes me të cilën u thirët. Me çdo përulësi e sëmërbutësi me durim duke e duruar njëri tjetrin në dashuri, duke u përpjekur të ruani unitetin e frymës në lidhjen e paqes. Është një trup i vetëm dhe një frymë i vetëm, sikurse ju u thirrët në shpresën e vetme të thirrjes tuaj. Është një Zot i vetëm, një besim i vetëm, një pagëzim i vetëm, një Perëndi i vetëm dhe Ati të gjithëve që është përmbi të gjithë, në mes të gjithëve dhe në ju të gjithë. Po secilit nga ne ju dha hiri si pas masës së dhuntisë së Krishtit. Për çka shkrimi thot, kur ai u ngjit lart, ai e burgosi burgosjen dhe u dha dhurata njerëzve. Tani kjo ai u ngjit, çdo të thot tjetër përveç se ai më parë edhe kishte zbritur në pjesët më të ulta të dheut. Ai që zbriti, është po ai që edhe u ngrit, përmbi të gjithë qiejt për të përmbushur të gjitha gjërat. Dhe ai veti dha disa si apostuj, të tjerë si profet, të tjerë si ungjilltar, dhe të tjerë si barinje mësues.
për përsosjen e shenjtorve për veprën e shërbimit dhe për ndërtimin e trupit të Krishtit. Derisa të arrim të gjithë të uniteti besimit dhe të njohjes së birit të Perëndis, të një njeri përsosur në masën e shtatit të plotësisë së Krishtit. Që të mos jemi më foshnja, të lëkundur dhe të transformuar nga çdo ere doktrinës, nga mashtrimi njerëzve, nga doktrina e tyre nëpërmjet gënjeshtrave të gabimit. Por duke thënë të vërtetën me dashuri, të rritemi në çdo gjë drejt atij që është kreu Krishti, prej të cilit gjithë trupi i lidhur mirë dhe i bashkuar me anë të kontributit që jep çdo gjymtyr dhe sipas forcës së çdo pjese të veçantë shkakton rritjen e trupit për ndërtimin e vetes së tij në dashuri. Këtë pra, po dëshmoj në Zotin, të mos ecni më si po ecin ende jo hebrejt e tjerë në kotësinë e mendjes së tyre, të errësuar në mendje të shkëputur nga jeta e Perëndisë për shkak të padijes që është në ta dhe të ngurtësimit të zemrës së tyre. Ata duke u bërë të pandjeshëm, e dhan veten në shturje, duke kryer çdo papastërti me lakmi të pangopur. Por ju nuk e keni njohur Krishtin kështu. Në qoftë se e keni dëgjuar atë dhe keni qenë të mësuar me të sipas së vërtetës që është në Jezusin, që të zhvisheni për sa i takon sjelljes së mëparshme, nga njeriu i vjetër që korruptohet me anë të lakmive të gënjeshtrës, dhe të përtërijeni në frymën e mendjes suaj, dhe të visheni me njeriu në ri, të krijuar sipas Perëndis, në drejtsinë dhe shenjtërinë së vërtetës. Prandaj duke e lënë më njanë gënjeshtrën se cili ti thotë të vërtetën të afërmit të vetë, sepse jemi gjymtyr njëri me tjetrin. Zemroni dhe mos mëkatoni, dielli të mos perëndoj mbi natin tuaj, dhe mos i jepni vend djallit. Që ai që vithte, le të mos vjedh më, por më tepër të mundohet duke bërë ndonjë punë të mirë me duart e veta, që të ketë ti jap diçka atij që ka nevojë. Asnjë fjalë keqe të mos dal nga goja juaj, por ajo që është e mirë për ndërtim, sipas nevojës që do t'u jap hir atyre që dëgjojnë. Dhe mos e treshtoni frymën e shenjtë të Perëndis, me të cilën u vulloset për ditën e shpengimit. Le të flaket larg ju çdo i dërim, zëmrimi, natra, zirr dhe shpifje me çdo liksi. Por jeni të mirë dhe të mëshirshëm njëri me tjetrin, duke e falur njëri tjetrin, sikurse edhe Perëndia ju ka falur në Krishtin. Kapitulli 5. Bëuni prajmitues të Perëndis si bishtë të shumë të dashurit. Dhe ecni në dashuri, sikurse edhe Krishti na deshi dhe e dha veten e tij për ne, si ofertë e flijim Perëndis si një parfum e mirë. Por ashtu si u ka hije shenjtorve, as kur vëria, as në një papastërti, as kur natësërsi të mos zihet në gojë midis jush. As pa ndershmëri, as të folur pa mend e të përqeshur, të cilat nuk kanë nje, por më tepër të ketë falenderime. Të dini në fakt këta, as një kurvar, ose i ndyr, ose kurnac, i cili është i dujtar, nuk ka ndonjë trashëgim në mbretërinë e Krishtit dhe të mbretërisë. As kush të mos ju gënjej me fjalë të kota, sepse për shkak të këtyre gjërave, vjen zemërimi Perëndis mbi bijtë e mosbindjes. Mos jini pra shok me ta, sepse dikur ishit errësirë, por tani jeni dritë në Zotin. Ecni pra si bijtë të dritës, sepse fruti i frymës konsiston në gjithçka që është mirësi, drejtësi dhe të vërtetë, duke provuar çfarë është e pranueshme për Perëndin. Dhe mos merrni pjesë në punët e pafrutshme të errësirës, por më tepër t'i qortoni, sepse ata që bëjnë ato në fshehtësi është turp që të thuan. Kurse të gjitha gjërat kur dalin në dritë, bëhen të dukshme, sepse çdo gjë që shfaqet në dritë është dritë. Prandaj shkrimi thotë: zgjohu ti që fle dhe ringjallu prej së vdekurish, edhe Krishti do të shndrisë mbi ty. Kujdesuni pra që të ecni me kujdes dhe jo si të marrët, por si të mençurit, duke e shfrytëzuar kohën, sepse ditët janë të mbrapshta. Prandaj mos u bëni të pakujdesshëm, por kuptoni cili është vullneti i Zotit. Dhe mos u dehni me verë, në të cilën ka shturje, por mbushuni me frymë, duke i folur njëri tjetrit me psalme, himne dhe me këngë frymërore, duke kënduar dhe duke lavdëruar Zotin me zemrën tuaj, duke e falenderuar vazhdimisht për këtë gjë Perëndin dhe Atin, në emër të Zotit ton Jezus Krisht. Nënshtrojuni njëri tjetrin në druajtjen e Krishtit. Ju grat, nënshtrojuni burrave tuaj por si Zotit, sepse burri është kreu i gruas, sikurse edhe Krishti është kreu i kishës.
dhe ai vet është shpëtimtari trupit. Ashtu si kisha i është nështruar Krishtin, kështu gratë duhet i nështrojnë burrave të tyre, në çdo gjë. Ju burrat i doni gratë tuaja, si kurse edhe Krishti ka dashur kishën, dhe dha veten e ti për ta, që ta shenjë të roj, pasi e pastroj me larjen e ujit me anë të fjalës, që ta nxjerr atë për para vetes të lavdishme, pa njolla e rudha ando një gjë të tillë, por që t'jetë e shenjë dhe e paqortushme. Kështu burrat duhet i duan gratë e veta, por si trupat e tyre. Kush do gruan e vetë, do vetë veten. Sepse askush nuk urren mishin e vetë, por e ushqen dhe kujdeset me butësi për ta, si kurse dhe Zoti ben me kishën. Sepse ne jemi gjymtyrë të trupit të ti, të mishit të ti dhe të kockave të ti. Prandaj njeriu do të lër baban e vetë dhe nënën e vetë dhe do të bashkohet me gruan e vetë, dhe të dy do të ben një mishi vetë. Ky mister është i madh. Tani unë e them në lidhje me Krishtin dhe me kishën. Por se cili nga ju kështu, ta doj gruan e vetë, si kurse e do veten e vetë, dhe po kështu, gruaja ta respektoj burri. Efesianët kapitulli 6. Fëmi, bindju një prinderve tuaj në Zotin, sepse kjo është e drejtë. Ndero baban tënë dhe nënën tënde. Ky është urdhërimi parë me premtim, që ti të jesh mirë dhe ti jetosh gjatë mbi dhe. Ju etër, mos i provokoni për zemrin fëmijët tuaj, por i edukoni në disiplinë dhe në këshillën e Zotit. Ju shërbëtor, binduni zotrinjve tuaj, si pas mishit, me druajtje dhe dritje, në thjeshtësinë e zemrës tuaj, por si Krishtit. Duke mos shërbyer për sy e faqe, si ata që duan të pëlqejnë njerëzve, por si shërbëtor të Krishtit, duke bërë vullnetin e Perëndisë me zemër. Duke shërbyer me dashuri si për Krishtin dhe jo si për njerëzit. Duke ditur se gjithë se cili, qoftë sklav apo i lirë, po të bëjë të mirën do të marrë shpërblimin nga Zoti. Dhe ju zotri, bëni po kështu, ndaj tyre duke i lënë kërcënimet, duke ditur se i tyre është dhe juaj i Zot është në qiell dhe se tek ai nuk ka asnjë anësi. Por çfarë mbetet vëllezrit e mi? Forconi në Zotin dhe në forcën e fuqisë së tij. Vishni gjithë armatimin e Perëndis, që të mund të qëndroni kundër kurtheve të djallit. Sepse beteja jon nuk është kundër gjakut dhe mishit, por kundër principatave, kundër pushteteve, kundër sunduesve të botës e errësirës të kësaj epoke, kundër frymrave të mbrapshta në vendet qiellore. Prandaj, merreni të gjithë armatimin e Perëndis, që të mund të rezistoni në ditën e mbrapsht dhe të mbeteni në këmbë, pasi ta keni kryer çdo gjë. Qëndroni pra të fort, duke patur në ije brezin e të vërtetës, të veshur me pasmoren e drejtësis, dhe duke mbathur këmbët me gatishmërinë e ungjillit të paqes. Mbi të gjitha, duke marrë mburojën e besimit, me të cilën mund të shuani të gjitha shigjetat e zjarta të të ligut. Merrni edhe për krenarën e shpëtimit, shpatën e frymës, që është fjala e Perëndisë, duke u lutur në çdo kohë dhe me çdo lloj lutjeje, dhe për zgjerimin në frymë, duke ndenjur zgjuar për këtë qëllim me çdo ngulmim dhe lutje për të gjithë shenjtorët. Dhe edhe për mua, që kur të hap gojën time, të më jepet të flas me guxim për ta bërë të njohur misterin e ungjillit, për të cilën jam i dërguar në pranga, që të mund të shpall me guxim siç e kam për detyrë. Por që ta dini edhe ju si ju kam, si jam dhe çfarë bëj. Tikiku, vëllau im i dashur dhe shërbejnë si besnik në Zotin, do t'ju informoj për të gjitha. Të cilin pikërisht për këtë qëllim po ju kam dërguar, që t'jeni në dijeni të gjendjes tonë dhe të ngushëlloni zemrat tuaja. Paqe vëllezërve dhe dashuri me besim nga Perëndia Ati dhe nga Zoti Jezus Krisht. Hiri qoftë me të gjitha ata që duan Zotin ton Jezus Krisht me sinqeritet.